Nuk ke bo llaf me djalin për këtë punë ti? Jo, te sot s'ka bo vakia një llaf me thonën, pa të kallzu ty as atina. Atina ka me thonë përcille situatën, punën e grues tonë, kur po çohet, kur po bon, një punë e boft, veç e gjun, ta përplas qaty, ndash ha, ndash mos ha. Shumë pak punë po thot është ajo. Vëllai grue, je tu më habit shumë me këtë, me këto shka je tu më thonë. Une, hiq nuk po besoj. Ama pe Hiq nuk po besoj, po do ta përcjellmi këtë punë. E përcjellni. Do ta përcjellmi këtë punë. Ju përcjellni së korone, të na keni më bind të dytë. Se aja me ardhën, unë sa vjet martesë, s'po muj me komandu dikon, a aja dje ka orë sot qysh të tham une. Po jo, more vëlla, koft me komandu, komandoj une. Oj gru.